მასიაკუმ კრი ფაკულტეტი დესამოი ჯაშტატ მოიფა კრი ფაკულტეტი იუნიოფტუმე ბურენჩეკან ნა იმბესიმენ ედე ოს ინტერესანტ ნესე ნუ კალიონ შუმ კო ჩუშიმ ნიოფტუ კრეიტ კაჩენ რასი კრეიტ კაჩენ ად ჰოკ კრეიტ კაჩენ ჩუმე თან აი ნიუ ჰიან შიჩიმ პორ Më dashonu që ashtu edhe me pas sukses që edhe te sot jemi bashk, se e për me ndiku të unë, për me vendos, më martu edhe me njohë diken, me gjithë, krejtu kanë baba. Qdo na të ke baba si të njëshë punë, ma nuk hi me gjithë kërken më martu, të lutë, natash e ki kohën, unë të ishna pa hinë punë, pa të një mu ty, se motra halau, motra jem e ka kry fakultetin mas mije, Hini burin në burg, ajo normalisht që stagnoj me provime, shko vizito në burg, kish shumë të lashe tjera. Unë, do thot, e kish në atë vullnetin e kreva në fat, fakultetin, edhe unë jeftova me Naimin, krejt rasisht, imi kanë të jaqu paret në burg, ka dri kryeziut, në post, ka orë, ka prejkë që shtu, amu imi full 2-3 fjallë, si e kumë po thjesht një farsi rrima kur të kapë, Thash jo, në të mendo se po dhe më në pytë në i sen mi kalëzu, tha unë jam interesu me të pas gruë, si së të kujtohet. Edhe unë u dridha si rima me të kapë dhe zbana za, u këthy me motrë në shpi, logaritë kër erë dhe në shpi, pi thamë nanës nanë. Një djallë unë ka nalë, ishë nanë me motrën, i qumë të hullat, në postë, për para në postë, ba jo, në postë të qashin. Thash nëse e ka për një me, ja marë qaton, ja s'marë të unë akur. Nëse mren, pa e vrasë ka me lënë. Ku dë që janështë, u mjera, nëna, ajo, u bë dhej, nëna, pse po thuk shtu? Te i tash ke thonë, jo. Thash se për ditë baba më lodhi, të më thonë, gjoj e dikane, gjoj e se si t'inshë punë s'marë të hësh. Ta një zgedhë, teke, zgedhë, lypa ta. Edhe, baba jemë, Kur erë në këshon për punës, për në i kena për arat e progresit privat, në ona për kalëcën, mërë të njeri, që është, që ne emna si kanë thirë për para, më tha Bahria, po i kajtish, i sërbicës përsh me ofër Piranës një fshatë. E merë baba, shtogën, e shkonë stacion të avtobusat, me avtobusën fshatë. Edhe i pytë tre njerës në filin të shatit mesë dhe në fundë. A i njëhni familjen Besimi, familjen e Ramadan Besimit, baba i Naimit Ramadan. Ata i thujnë të tretë, po i njohum, njën të shkollum, njën doktora, njën njërës mirë, njën kanë hëgjallarë për të partë e tyne, po tash njën kretë në fakultetë. Edhe baba këzohët shumë, thët, e, bre, ku më kujtu që nëse thujnë dy keqë, për më dhejme në bahërija me cilu aty, me thonë dy mi njën jo keqë, na janë i ka thonë për i napë, tretë fjallë një E t'i shgëzu, kur vjen shpinonës, oj, gruhe, a bre, po shumë mirë kish vendos bahrijat, isha dhe nuk renaj. Aj, po më thëtë është, a bënë mu takut njëti në vend njësër, jo, po mas njësër. Na imi burri sëtë që e kom, po më thëtë, a bënë mu taku mas njësër. Kur shkova që thash një treguva njënës, thash po më ka thonë mu taku mas njësër, nuk po më tha njësër, po mas njësër. Në në qysh, u kuku në në shkat paska bon, që te i tash ke thonë, jo, tash baba po thë duhet me gjithë, dikon tash une e kum gjithë. E dhe të mas një isërmen me babën, kjo është e qëdiqme për juve të rejatë, babën me veti, unë, po dalim, takim që atje të posa me disë Prizrenit. Të e thëranda është, dini nëse një konë Prizren, pun thëtë, qërë me babën. Ta shaj po friguat për me, se edhe më ka dasht fort, edhe për ma din guzimin, edhe për ma din intelektin. Tha qëre, nëse on rëndës, tha ti e shesë, nëse në gjoku shonë, nëse on rëndës ikë, nuk vje mu taku me mu. Nëse ka për një me babën vjen, edhe maje men, shka për të thëmë. Nëse pak ma ki hatrin, ti duhesh me vendos shka të taj, disa i gjallë me ngu se, baba, ma mirë të bjenë, që të fjallë. Edhe na përshkojmë drejt pëshohu në disa metra, thashtë që qaj që atje drejt, baba, është, unë e këmë kam krajnë,
E, mirë, tha, më se këqyrë, tha, na po hecim, aj nëse, edhe drejtë na, mirë dita minë, mirë dita foli me babën. Na imi, edhe baba i tha, që shje e pyti, aj këta, kë, na imi babën, edhe, hajde po him, po pim dishka, na imi tash pi thët, ka, ka pasa meltore aty. Tha, ja, tha, me hi, tha, s'po him kërkon, tha, ka kalzu qika jem, tha, që je interesum për që të qikë temën, qërë shka për thëmë. Ne paqë për një me, qërë sa katë mu bo, qika jem ka me të ngri për dore, ka me të shërby, dhe sa i gjallë. Pra, nëse se ki për një me, ti rrugës tonë dhe kjo të vetës, mës janë nisni të lasheve. Aj po kish, na imi, ja, po thëtë, unë e kom për një me, fakultetin e kom kry, jëm të punu, punoj ke si ekspert. Po fakultetin, tha, e kom kry në Beograd. Të më hini muë sikletin në Beograd, edhe një dridhja, aty thash, ku studenti Beogradit, ku me di qëfar, se na me Beograd i kishëm më zvetë raportet. Tha, baba, tha, mirë, tha, për hajtë kofë për këti momenti. E jo t'ja, dash ruje, dash mere që tash me njëherë, dash kur dëni, veç hajde kalzomni. E mësë bëni gjeste, dhe keme me thonë që mësë bëni nëjë sen para se më martu, mentaliteti atëherë u konë këtë tjetër. Edhe une, ditën e mirë, baba, pjes gatë, edhe une, po du me shku me, jo, baba, jo, tha, mësë hajde me mu, tha, që, tha, dinë në ju shetit një shkoni. A ti normal e erdë mirë, edhe mu më erdë mirë. Po kemi ne 6 muaj, me njëherë fejesën e bënëm 6 muaj, une kur një langë nuk u mujtë me pide në fundë, qatë që më ka ardhë mare. Jumë ka për një me estër dashënume na imin. Ndërko, po marë informacione po pësë, qëfar familje jo normal ata që të shkollu me krejtë, po që ka krynë Beograd. Kur për ndëgjoj prej një këshijës, edhe kjo kishë qenë kryetar i shëqëris përpjekje në atë kodë studentave. Edhe kjo, masanej motra e ti, për më tregon, veç ishtë ju balafaqu në qatë kohë me situatët e ishtë protestave, në pun e, për një fjallë goje, po herë do kur ka më bënë Republikë Kosova. Nuk është që sëtë, hala, po flitet gjitha to peripetije, gjitha to gjana që u banën prej studentav, edhe ata dënojnë 2 muaj me burg. A të e lakë kur u dënojnë me 2 muaj? Po, me 2 muaj e dënojnë burin. Edhe thjesht shumë ke stresi madhë, mas pari për babën të jenë. A, tha, tash, tha, shteti, Serbia, shkijet, Serb, nuk kanë me lanë rahat edhe edhe s'kan me leon pun, edhe kan me damtu, po le e këta, po astim rëbëbë së n'ki me hin pun. Unë, pse? Qysh? A, mërbëbë, pse? Pse është problem është? Nuk e dini kush në Serbia, gjithmonë thëjke, si dini ju qka janë sërbët. Po, t'u falenderu vlaznjev të burrit tem, Naimit, që kanë qenë, t'u janë njësë vlaj madhë pediatër. Vlau tjetër sociolog, 2 kushëri kardiolog, tjetëri veterinar, adin krejt familja besimi me mjekësi. Ky, si pediatër, ju ka këqyrë fëmijët krejt aty një ish funksionarve të pushtetit. Ka ndiku normalisht edhe ata, po normalisht edhe vendi, aty në vend punës ku kanë qendër për punë sociale ka punu, si ekspert për gjykata, për të mitur, alkoholiqare dhe prostitucion atë ku, edhe thjesht me ankes, më ndaj edhe në Prishtin, në gjykata apelit, thjesht nuk ka shku, e kanë bo me gjobë edhe me kanë shëndru ndryshe, ka shpëtu. Fati aty, po fati edhe jemi. Unë fillimisht kom qenë një, e kreva fakultetin, konkurova me një organizat universal u konë ndërtimore në Prizren, në atë kohë edhe më pranun si praktikante, një vitë. Mas atyit u shpal një konkurs, fundin e sigurimit pensional invalidor në Prizren, për me qenë referente për gjitha llojet e pensioneve. Ka pas sërbë,
po shqiptarska pas referenta vetëm një. E shumica e popullatës shqiptar. Edhe pranohna. Aty me vendim si juriste, rroba te mase të mdhaja, sa kryetari tash me thonë të komunës, qa që ka pas një referent i sigurimit pensional invalidor. Dhe dit, para se mu martu, unë më kanë thirë në qëtë punën e rej, me hinë punë. Ju martu më 28 qershorë 1986. Edhe, kure ku marrë është me rëndësi me të regu rrugën e parë. Të pas para sësh vullnetin temë, sakrificën më së flasë të prindve edhe timin personal, edhe gjitha aty në peripetive që ka kemi kalu, si qdo femen edhe one qysh tash një abon se të pas parasysh edhe këshillat e babes, për para rrugat të jepshin zarf, zyre, u dhejtë si ta bike rrugën mujt. E kreva mujnune edhe më pruni rrugën. Erë na imi me marë se a i ka pas kerë në atë kohë. Hynan kërë dhe përshkojnë, thash, e mora prej qantës rogën, e përthëm qena im rogën ma kanë dhënë, jo tha, pëse ku ma jetë? Tha, shpoj, ti kryesori, që rogën? Ja, thash, ti në qantë rogën, përshkojnë, ja që është babes tanë. Kur nuk e harroj atë knatësi, kur nuk e harroj atë gëzim, atë moment që shpesh herë thëmë të kishë na, adin, me të sodit, me kapë, me përqafë, me thonë falimderit, po veç u dridha edhe u gëzova shumë, thash falimderit, me gojë i thash, po zdishna qysh kemi shku, vera ish, baba jash, gjithmonë rike, kur s'kesh punë, të mi mullë, në varë, hynë mrena edhe e mora unë sprita që shje me fort, thash babe ku marë rogën, e parë, rrugën e parë që më ka shkollu. Jo, tha, ka për qitin qantë, ti tha e martu, rrugën dush me adhan burit, bërë tha, unë nuk të këmë këshilu kështu, nuk të këmë eduku, ka menu që unë si e këmë ladin. Tha shvallahi na imi, më tha, babë, nuk, që shpo menon, ti që si e këmë dhanu në na imi, po tha që ashtu menova. E tha shë, ja, na imi t'ja dhash, na imi më ka tha, hajde, jepja babës tanë, unë s'të këmë marë për rrugë. U gëzova, shumë u gëzova, aj, jo, tha, meri pare, tha, ju, tha, keni jetën për para, nesër vinë fëmijë, une, që për rritën djemë, ka daldalen, nuk i du rogën me babën, ani, ti, falimine, tim ke shpërbly që i ke kry fakultetin, ajo është për muë, shpërblimi edhe ajo është knatësia jemë, ju paret, ju me babën paret, burit, edhe e di shka të më thonë, shka të thëtë buri amin. E, se harrova, kër u patë njësë Naimi, tha, qëre Naimi, shka për talon dhe një amanet, për zgjalli dhe për zdekni, nëse qika jem, që kjo baharia, që shumë e du, edhe që e kom edhe qike dhe djallë, tha, nuk të më gënë, nuk të shkonë për qefi, me njëherë tha merë edhe një qeter. Naimi, për thëtë, edhe unë tash për nalë, na po, tha, edhe për gjalli këmë ju lanë amanet, edhe djeme për zdekti, merë edhe një tjetër. Ajo nisi me kesh, se ju jërë për shtati, thash, po s'ka me pas, thash, shantë, me marë tjetërën, thash, se unë këmë në ngush, shka të thët, që shke thonë t'i babë, që t'ja lapsin, edhe unë këmë jasit lapsin, shka të thët, këmë ndëgju gjithmonë. Na i po kish, nejse edhe rogën nuk dojke me marë baba, hiq ko qysh, tha unë jo sët, po teri sa të ka qef qika juj, rogën ka me pnu këtu. Ta shë na imi për thët, a i baba s'pe merë ko qysh, jepja nënës, për më thët, na imi mu, nëna jo koft largë, jo, tha, nuk gudzoj unë me marë edhe nuk du me marë, ma shkoj u kry kjo, e lam, i lam paret, në borë, shku më shpi, edhe halo parë mujë i dytë, motra Naimit, dhe që të i kom fotët e motrës Naimit. Nënën e Naimit edhe dy motrat. Kjo madhja kardik, e kjo është e fundit, përmëndoj e dyta.
Pa, adin qka, se në atë varfën, s'kemi pas as fotele, as kauq, as kemi pas mobilje, me ato, ju kemi thonë ashiltës, dhe ja ju thoni ju, ato që njëra të rrethe për qark, odën, edhe tha, oj bari, tha ti ki drejtë se ki rrugën e madhe me hi kredi të këto shitore që shesin mobilje edhe mi u marë një dhomë komplet me mobilje, një vitrinë, një televizor, atëherë pa të ndalë me ngjyra, thash, po nash ta s'kam, jo ki drejtë, tha hajta, unë e shkoj të një shefe kemi pas sërbë, një farzëra në Garaviqë, tha fulli, marë ato letrat, i plëtsojmë edhe i qojmë. Ani une, po, vete Naimi, në pithon. Jo, tha Naimi, së thot kushe, ja, thasht lut, na vete Naimi. E ajo ka thirë, la une veti, ka thonë, po, umre, ka thonë, shlirë. E kemi marë, e kemi plëcu dhe ka shku, thasht, po, une, edhin, kisha cef, po, s'mishna me insistu, se edhishna dhe baba që thot, ti, thasht, jem artu, dush me menu vesh për burë dhe për familjarët atje ku ke shku. Shkon kjo edhe i merë komplet një dhomë, edhe i ngarkon me një kamion edhe i qënë të shpia. Shpia të kemi pas afer, me motrën Naimit. Ajo më ka pa të ju rritë. Do thëtë a une nuk e kom ditë që me nënë lau i saj për mu. Edhe kër i qojnë, i thojnë, i më shojnë derës dhe baba delë, thëtë që tu mobilim i jo ka thonë gabim jeni, se si ka, si ka kalzu asë babës asune, a i gabim këta jo në ka thonë Filania, Sabria, këjshi që e kene qika jote apo nënte pensionet po. A jo me kredi ka marë, haj maza ma ketë që përdo i ka me bo namin, adin ju ka do fështirë. Nuk i ka nëmi shkarku më në në bërë, mëso ka ki ka nëmë. Kur vim në nëra trepi punës, baba petë, o në i më si him. Pse mërë na e më pëndgën, shka thot bari, ja, jo mërë së pëndgëj, ja, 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 ka thonë adi shka, bari, ja, e ka vlera tjera që ma respekto nonën, familjen, mu, këto janë kur gjo, edhe rruga kësa i mbulon, kjo me kredi, ka mi pagu 18 muaj që asë nuk dalohet diçka që i kemi ble, heq, edhe tani i ngarkojnë, i hekin, i qëllin mrena, Shumë u kanë interesant koha e angazhimit Naimit ndaj familjes tem që nuk e harroj absolutisht edhe po kthejna të kjo situata Naimit që sa ju më frigu që ka studiu në Beograd aq më ndej kure kumë kuptu aktivitetin e ati edhe angazhimin e ati ju më kanë së të lumtën edhe vërtet jam shumë e lumtën që këmë jetu me ta.